Të dëgjuam zhurma, u, Klajdi qa bere, se jemi komqim për balë të kati e dytë. Dole në balkon bashkë me nipin dhe pama atë të gjakosu që po dilti nga dera e balkon nga brenda shpisë dhe në balkon a i duke e goditur, vazhdoj e shkreta u hodhë nga kati i dytë, zbriti poshtë, a i vazhdoj unë i bërtita, o Klajdi qëfar bënë, se jemi komqim, jemi rritë, janë një familje shumë e mirë, da quni, asë problematika, asë alkohol, asë droga, asë cigare, spinë e shumë djali mirë, edhe ajo si familje, si grua këtu, se jemi rritur, kemi 30 vjetë këtu, shumë njerës të mirë. Edhe ajo u hodhë nga balkoni e shkreta, për t'i shpëtuar që më bere, a i e ndoj që i doli prape la aty, se u hodhë nga kati i dytë, dhe pastaj a i doli jashtë, filloj t'a qëllon dhe prapë aty, për ti t'a prapë, zbrita poshtë dhe në kohë e la, i thosh, lere, që bënë? Edhe më dëgjoj, më pak shumë në sytë dhe më dëgjoj dhe e hodhë i thikën poshtë, i thosh, lere, mua, duke i përshitë fort. Erdhë familjarë të ti, nuk e di kush i lajmëroj dhendrin, kunati i ti, me i fjalë, erdhë e i e kapëm aty me një dy gra këtu të lagje, se hipëm në makinë dhe e mori e qoj për në spital, kaq. Pastaj erdhë policia, këto. Nuk kanë qenë familje për problematike? Jo, as debate, nësë kemi të gjuar, as gjë, kemi 30 vjetë këtu, a i shumë djali mirë, ajo prapë shumë zonjë mirë i ka rritë me mundime, ata fëmi, se burri ka vdekë shpejt. Janë shumë njerëz të mirë, familje shumë e mirë dhe na jemi të tronditur, nuk e di se si mund të jenë problemet e tyre familjare, po një gjë e jashtëzakonshme për atë djalë, se shumë djalë i mirë.